Në momentin që ty banda, kam dikuar të bashkëpunojnë me deputetin. Janë të fuqishëm në zonat e tyre dhe bashkëpunojnë me deputetin. Dikojnë të vota pa diskutim. Bashkëpunojnë me kryetarin e bashkisë. Këta vën shefin e komisariatit, pastaj vën drejtorin e policisë, vën drejtorin X apo drejtorin Y ku kanë interesat. Bandat e Durrësit në 90% të kohës kanë kontrolluar portin e Durrësit në gjitha nivelet. Ne me gjitha statistikat e Eurostatit, Shqipëria janë larguar për 7-8 viteve rreth 1 milion banor, është 60 fishuar importi i bananeve, janë kapur miliona tonelata të kapura. Po ti kur kap këto tonelata? Ka 2 vite, dhe një ngarkesë e fundi që është kapur është një kamion që vinte nga Maqedonia Veriut me 100 kg. Mos është ndërgjegjësuar krimi i bie. Është ndërgjegjësuar krimi, nuk trafikon më apo nuk i kap më njëri tani? Dhe unë realisht e lidh jo për të fajsuar askënd, po kjo duket tash i qartë. Lidhja politikës, lidhja qeverisë, krimi i partneritetit qeveri-band, pastaj ti do përfundosh, tu nuk ka asnjë rrugë tjetër.